Tash Hamasi dhe Hezbollahu nuk janë më forca, themi, të rëndësishme në lindjen e mesme. Pra nëse ishin, le themi, në tavolinë e forcave të rëndësishme para një viti, sot nuk janë më, pra nuk llogariten më të tilla. Vendet arabe që janë Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara, të cilat kanë rëndësinë e peshën e tyre në lindjen e mesme, janë aleate në ngushtat e Shteteve të Bashkuara. Në sfon të gjithë kësaj lufte që është duke ndodhur në lindje mesme, ka një përpjekje të vazhdueshme për të arritur normalizimin e marrëdhënieve mes Izraelit dhe Arabisë Saudite, gjë që është në vazhdim të marrëveshjeve abrahamike të kohës administratës Trump, që në atë kohë pati normalizim me Emiratet e Bashkuara, me Bahreinin, me Marokun dhe me Sudanin. Pra ka një lëvizje të tillë në sfon që është duke ndodhur në këtë moment, pavarësisht çfarë pavarësisht luftës që është duke ndodhur në lindje mesme, dhe kam përshtypjen që rikthimi Donald Trump si president dohet qimenton të si proces, për do të kishim paqe njëherë mirë mes vendeve arabe, sunite dhe Izraelit, sepse këto vende shohin Iranin si rrezikun më të madh në lindje mesme, nuk shohin Izraelin dhe Netanyahun, sepse Izraeli nuk e kërcënon drejt për drejt Arabinë Saudite për shembull, as Arabia Saudite nuk shton një kërcënim drejt për drejt për Izraelin, pra nuk kanë le të themi kundërshti të drejtpërdrejta me njëra tjetrën. Ajo që ngjitet një pikë e nxehtë është çështja e palestinezëve dhe çështja e një shteti dytë palestinez në përkrahje të Izraelit. Është një çështje që do rikthehet, ka një plan Trump që ka nxjerr kur ka qenë presidenti i administratës së tij 2016-2020, por ishte një plan, le të themi, goxha interesant në dallim me të tjerët, por sa do pranohet nga Izraeli në fund, kjo do jetë për të parë. Por në këmbim të një paqeje të plotë, le të them, mes vendeve arabe, sunite dhe Izraelit, mund të kishte një pranim nga Izraeli të një shteti palestinez në një pjesë të territorit të asaj që sot përbën Izraelin dhe Bregun Perëndimor. Por tundimi i madh dhe vetë brenda Izraelit lidhet gjithmonë me Iranin. Pra ka një tundim për të eliminuar një herë mirë rrezikun iranian në lindjen e mesme, sepse këndvështrimi izraelit është që diçka e tillë do të ndryshonte tërësisht gjithë problemin e sigurisë në lindje e mesme. Pra praktikisht, nëse Izraeli dëshiron të jetë 100% i sigurt në lindje e mesme, ka vetëm një rrugë të eliminojë rrezikun iranian. I trembet, mund të themi, Shbaja, por edhe Europa, një sulmi që mund të ndodhë brenda atyre, mund të themi, vendeve ku prodhohet naft, ku ndiret naft, për shkak se mund të ndikojë drejt për së drejti edhe në treg, por edhe në çmim, në rritjen e çmimit, dhe mund të prish hallkat, pra zinxhirin funksionues. Kjo ka qenë një prej frikrave të mëdha, le të themi, dhe kjo një arsye pse Shtetet e Bashkuara hoqën dorë ose detyruan Izraelin të hiqte dorë nga goditja e infrastrukturës së naftës së Iranit, por duhet të them diçka që nuk kemi një lloj siç ishin para 20 vitesh. Pra sot Evropa dhe Shtetet e Bashkuara nuk marrin më aq naftë nga lindja e mesme, sidomos nga Irani. Sigurisht do të kishte një rritje çmimesh në tregjet ndërkombëtare, por nuk është e njëjta situatë siç ka qenë para disa dekadash, kur rritja çmimesh kishte ndikim të drejtpërdrejtë në tregjet evropiane në tregjet amerikane. Do ketë ndikim, po jo aq ndikim sa mund të mendohet, sepse thashë Shtetet e Bashkuara sot janë prodhuesi më i madh naftës në botë, pra nuk sasia naftës që marrin nga lindja e mesme është e pakët. Gjithashtu Evropa ka filluar një diversifikim të konsiderueshëm të burimeve të saj të naftës, po ka dhe një lëvizje të energjisë së gjelbër që gjithmonë më shumë ka një përqindje më të madhe në burimet energjetike të Evropës. Pra ekziston si rrezik, le të themi, rritja e çmimeve të naftës në rastin luftë me Iranin, por nuk është një rrezik aq i madh sa mund të ishte para, themi, para disa vitesh. Dhe është një rrezik që mund të kalojë shpejt. Pra ka shumë është diçka ngjashme me atë që ndodhi në fillim të luftës mes Rusisë dhe Ukrainës, ku pati një rritje të çmimeve të naftës, thuajse në gjithë botën, por u kalua shpejt si fenomen, u stabilizuan tregjet dhe sot nuk flasim më për një rrezik të tillë. Pra është diçka që ekziston si rrezik, por nuk është një lloj siç ka qenë para disa dekadave, kur thuajse gjithë Evropa dhe Shtetet e Bashkuara kanë qenë në një masë shumë të madhe të varura nga nafta që vinte nga lindja e mesme. Dhe këndvështrimi të paktën brenda Izraelit, sepse për momentin deri ata amerikan nuk e dim, por brenda Izraelit është që përfitimet nga eliminimi i regjimit iranian janë shumë më të mëdha se sa nga një rreziku i një rritje të çmimit të naftës për disa muaj ose një vit ose dy vjet në tregjet ndërkombëtare. Pra përfitimet do të ishin shumë më të mëdha për një lidhje të mesme shumë të sigurt dhe shumë të paqshme krahasim me një rritje të lehtë çmimesh në tregjet naftës. Lejon, përveç industrisë së naftës, por edhe goditjeve që ka patur në kufi, ka sektor të tjerë që mbase mund të jenë alternativa që shikojnë në vazhdim, mbase pas zgjedhjeve presidenciale në SBA që mund të jenë fokus apo pika strategjike ku mund të ketë goditje apo sulme të mëdha, përveç edhe energjisë së gjelbër që ma lakove.
Synimi kryesor në lidhje me Iranin është programi bërthamor iranian. Kjo është ajo që ka kërkon Izraeli të eliminojë dhe është diçka që iranianët e kanë shumë të qartë në lidhje me programin e tyre. Ata e dinë shumë mirë që nëse Irani i afrohet bombës, pa diskutim që Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara do eliminojnë si rrezik. Izraeli ka precedente, ka bërë në 2007 në Siri, ka bërë në vitet 80 në Irak, pra e ka si të themi precedent dhe ka përvojën për ta bërë diçka të tillë. Problemi në lidhje me programin bërthamor iranian është se një pjesë e centraleve bërthamore, të paktën dy prej tyre, ndodhen goxha thellë nën tokë. Ai Natanz ndodhet rreth 90 metra në tokë, dhe nuk jam i sigurt nëse Izraeli vetë ka të gjitha kapacitetet për të goditur dhe për të eliminuar një central të tillë bërthamor 90 metra në tokë. Po pa diskutim, Shtetet e Bashkuara e kanë si kapacitet për ta bërë. Dhe vetë nga ana e Iranit, fakti që nuk kanë një armë bërthamore për momentin është një zgjidhje politike, sepse ajo që kërkon Irani me gjitha është një maveshje politike në lidhje me Shtetet e Bashkuara, ku Shtetet e Bashkuara zotohen që nuk do të prekin regjimin e Ajatollahëve në Iran, në këmbim të kësaj Irani do të heqë dorën nga armët bërthamore. Por ka një ndryshim, le të themi, në gjithë ekuacion në krahasim me disa vite më parë, sepse nëse disa vite më parë Irani shihej si një shtet ushtarakisht goxha i fuqishëm dhe le të themi vështirë për t'u hequr nga, le të themi, nga harta e rreziqeve të lindjes mesme, sot ajo që Izraeli ka bërë në muajt e fundit, po gjatë këtij një viti lufte në lindjen e mesme, ka treguar që kapacitetet e Iranit janë shumë të kufizuara. Vazhdimisht kemi parë objektiva iranian, gjeneral iranian, komandant iranian, të cilët janë eliminuar nga Izraeli në Siri dhe përgjigjja e Iranit kanë qenë shumë e dobët. Gjithashtu njëta gjë me sulmin që ndodhi para dy netësh, ku Izraeli me një val goditesh arriti të eliminonte një pjesë të madhe të mbrojtjes ajrore të Iranit. Pra ajo që po shohin dhe që thash është ndryshimi kryesor në gjithë ekuacionin lidhje me Iranin, është fakti që Irani duket se në teren është shumë i kufizuar në kapacitetet e vet sa mendoi në teori. Dhe kjo e ka rritur besimin e Izraelit, por mund të rrisi edhe besimin dhe bindje në një administratë Donald Trump që mund të vijë në janar të vitit tjetër për ta eliminuar një herë mirë si objektiv i Iranit në lindje mesme. Kujtojmë që Donald Trump ishte personi i cili autorizoi vrasjen e Kasem Sulejmanit, i cili supozoi se ishte i paprekshëm prej pakën 20 vitesh në lindje mesme. Ishte Donald Trump i cili hoqi dorën nga marrëveshja 2015-s mes Iranit dhe vendeve perëndimore, pra ka një tendencë të themi dhe ka një pritje të paktën nga Netanyahu mbi gjitha që në bashkëpunim me një administratë Trump, ky është momenti i dur, pra është momenti i artë për të eliminuar një herë për gjithmonë rrezikun iranian në lindje mesme. Dhe vetë brenda Iranit duket se ka e themi një lloj frike deri diku ndaj situatës si po ndodh, janë shtuar zërat e ndryshëm mes atyre që mbështesin Ajatollahun dhe gardën revolucionare që janë pro një politike të fortë dhe të ashpër sulmuese ndaj Izraelit dhe atyre siç janë presidenti i Iranit dhe grupit e tij më të moderuar, të cilët mendojnë që Irani nuk ka përfituar asnjë gjë nga një luftë me Shtetet e Bashkuara dhe vetëm një që mund të bëjë është arritje një mbështetje politike të ruaj regjimin e Ajatollahëve që ekziston prej vitit 1979. Lejon dhe një detaj të fundit, ndërkohë një updetim i të dhënave të fundit rezulton që një kamion është përplasur në një